A do të jetë Beatrix në finale pas polemikave në Big Brother VIP, zbulohet vendimi këngëtares. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Ditët e fundit ka qenë në qendër të vëmendjes Beatrixa me vendimin e saj për të mos hyrë në shtëpinë Big Brother VIP për të darkuar me banorët, pasi ishte lënduar nga batutat Ermal Mamaqi dhe Salsano Rapit kur ishin të ftuar në shtëpi. Këto ditë këngëtarja është larguar nga Shqipëria bashkë me kushërirën e saj Angelina dhe ndodhet në Dubai. Me sa duket, Trixa ka reflektuar në Dubai, pasi ka postuar një thirrje për ndjekësit e saj që do të votojnë Donaldin dhe po ashtu më vonë postoi një foto me shenjën e Spider-Man që është karakteri preferuar i aktorit. Kjo video mundësua nga matrapazdi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.